Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Federica Mogherini dhe Eurokomisari për Zgjerim Johannes Hahn sot në mëngjes në një kumtes të përbashkët e përshëndeti zgjedhjen e qeverisë së re të Maqedonisë. Në të njëjtën kohë Mogherini dhe Hahn porositën se presin që qeveria e kryeministrit Zoran Zaev dhe opozitës të përgatisin program të përbashkët për agjendën reformuese, e cila do të jetë në dobi për Republikën e Maqedonisë. Ne e përshëndesim votimin për qeverinë e re të kryesuar nga kryeministri Zoran Zaev. Bashkimi Evropian është i gatshëm ta mbështesë punën që qeveria e re dhe opozita do ta bëjnë që në mënyrë konstruktive të implementohen të gjitha pjesët e marrëveshjes së Përzhinës dhe prioritetet reformuese urgjente. Presim të gjitha partitë parlamentare të lënë ndarjet e tyre anash për momentin dhe nga fillimi të punojnë bashkërisht në dorëzimin e agjendës së përbashkët reformuese, e cila do të jetë në dobi të vendit në tërësi. Kjo është gjithashtu me rëndësi esenciale që vendi të kthehet në rrugën e vet drejt integrimit evropian, proces të cilin qytetarët e duan qartë dhe meritojnë, thuhet në kumtesën e dyshës së lartë evropiane. Duke e pasur parasysh javën e kaluar ishte i pritur në Bruksel nga Federica Mogherini në takimin e përbashkët jo formal me pesë kryeministrat e tjerë të shteteve ballkanike. Kryetari i qeverisë së Maqedonisë Zoran Zaev së shpejti pritet të ftohet në shoqëri të ministrit të ri të punëve të jashtme Nikola Dimitrov përsëri ta vizitojë kryeqendrën evropiane, kësaj rade për takim me eurokomisarin Johannes Hahn.